jashtë kanalit këtu, këshu janë një tre kanale. Po që është mi madhë. Tek bashkia kemi vajtë gjaty, po jo shumë veta, kemi vajtë në pak. Një pjesë këtu, këta që janë këtu Afrikan, dirë këtu këto kanalet e zeza. Në 2017 ka kanale aptë, që atë temi ne si popull? Ne të atime t'i paguajmë, po të mi pinë kamata më të mos i paguajmë një ditë, a i me gjobonë më ndëshkonë, po këte ka do ndëshkojmë neve. Unë kam 4 vjetë që kam ardu, ku erda këtu, të ashtë të bestafulla, që është kjo me zdursit, e shkull mi një rancë zotër, i më vjek e i tani. Tatim shpje paguajnë, tatim drite paguajnë, tatim u i paguajnë. Ja kanali u e ke. Që shtetë botës ka, edhe në Afrikë, se besojnë. Që para, që kura vu kretarë Dago, a i me mashtrimet, vjen, po bën 11 vjetë, ku dihun sa vite ka a i, me këto kanalet, të loj mashtrimet shka bashkajte. Sa her ka ardë, do të mbyllë, nuk i ka mbyllë. Ajo është problemi numër 1 për ne këtu. Çfarë do bëjmë tjetër? Na tapit këto gjërat po ne kërkojmë, letët po i bëjmë, dritat mirë u bën. Taksat po i paguajmë gjithë, ja ku e ke halë. Për fëmijët, për kush rritet ja? Rritet dot fëmia këtu, rrit banon njëri këtu. Vetëm mashtrim, asgjë tjetër.